Po sa të ruj në Prishtin, ministre jashtë me finlandeze Elina Valtonen, u pret nga krye diplomatja kosovare Donika Gërvala. Më pas ato zhvillua një takim në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Gërvala tregoi për tema që u diskutuan aty. Një pjesë e rëndësishme e diskutimeve tona sot u përqendrua në sfidat aktuale të sigurisë në Evropë. Agresioni rus kundër Ukrainës dhe sjellja hegemoniste dhe agresive ndaj fqinjve e aleatëve të Rusisë në Evropë paraqesin një kërcënim të madh dhe serioz për paqen dhe stabilitetin evropian. Ne në Kosovë e kuptojmë më mirë se kushdo tjetër ndoshta rëndësinë e mbrojtjes së vlerave demokratike dhe të drejtës për vetvendosje. Sipas Gërvallës, në takim me homologën e saj finlandeze u fol edhe për situatën në veri të vendit. Kemi diskutuar edhe për zhvillimet në veri të vendit e veçanërisht për situatën e urës kryesore Mitrovicë. Kjo urë, e cila ka simbolizuar ndarje dhe përçarje për shumë vite, duhet të hapet. Vetëm kështu ajo shndërrohet në një simbol të pajtimit dhe të bashkimit. Ministri i jashtëm i Finlandës, Valtonen, theksoi mbështetjen që shteti i saj ofron për Kosovën. Finlanda ka qenë dhe mbetet një mik i fuqishëm i Kosovës dhe kjo u theksua në takimin e sotëm, si mbështetje e fuqishme për Kosovën. Kemi qenë qysh nga koha kur ajo e ka fituar pavarësinë e saj dhe vazhdojmë të mbështesim në rrugëtimin për antarësim në BE dhe në NATO. Madje si pasaj, Finlanda është e gatshme të ndihmoj edhe në dialogon mes Kosovës dhe Serbisë. Kemi biseduar për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Finlanda është e gatshme që të bëjë çka është e mundur për ta përkrahur këtë proces. Finlanda është më së gatshme që të punojë intensivisht për të shtuar raportet tona tregtare dhe për të forcuar ata sektor premtues mes vendeve tona, sikurse janë digitalizimi, energjia e pastër dhe bioekonomia. Përpos Gërvallës, Valtonen u pret në takim edhe nga kryeministri Albin Kurti.